Ju përshëndes, mirë se erdhët në Shi e Shtëpie, takohemi përsëri bashkë si çdo ditë. Faleminderit që jeni me ne. Do të jemi me të ftuar interesant, mes të cilëve dhe histori njerëzore, por gjithashtu edhe tek shëndeti i syve konkretisht, e patjetër nuk ka se si të mungojnë recetat shumë të shijshme të zonjës Vjollca. Cilat janë këto receta dhe konkretisht temat? I shohim më njëherë, duke nisur nga receta e parë që do të sjellë zonja Vjollca vetëm për pak minuta, do të jetë një recetë shumë e mirë ndoshta për drekën e sotme, mish me bizele dhe patate. Dhe receta e dytë, tort me banane të karamelizuara. Shumë e mirë. Njihuni me Hamide Blacerin, saldatorin 65 vjeçare që sfidon moshën, gjinin dhe mentalitetin. Ndërkohë, çfarë është ambliopia ose syri dembel dhe çfarë mund të bëjmë për ta rregulluar? Kjo do të jetë tema me cilën ne do të kemi mjekun okulist në studio dhe uroj të kemi edhe minutazh, mjaftueshëm kohë të shohim se si do të na rrjedh biseda për të mirëpritur ndonjë telefonat në për të nëse keni ndonjë pyetje në lidhje me të. Tani shkojmë në kuzhinë, po na pret zonja Vjollca të nisim menjëherë me recetat, një të ëmbël e një të kripur, më mirë se kaq nuk ka ku të shkojë. Shkojmë bashkë. Pjetë lezeqme, oh. Tri aty më bregde, të marrë pak rezë e djeli, është gjëja më e mirë në botë. Me zi e presë. Do i donë në qadra, po direkt në djelë? Ai me alternime, qik tu, qik aty. Si të kam, zë një Vjollca. Shumë mirë, mirë. Mirë, do bëje një recetë më duk tipike për drekë. Do të thonë, nga to që ne nga pëlqenë të shtëpisë, gjellët e shtëpisë. Dizelet e reja kanë dalë, kështu që mund t'i regulojmë, mund t'i sajojmë. Unë zakonisht i bëjmë në shtëpi, kam prur edhe këtu recetën. Me qep të njoma pa mish fare, një domate qep të njoma në që kopër, rezultojnë shkëllqyshëm dhe në këtë rast nuk hedhë fare mjëllë, sa to bishtat e qepës e bëjnë kajmak vetë lëngun. Pa. Ndërsa sot, do t'i bëjmë me mish, se Katerina e ha shumë mish. A si qënë ka tullë, ma pas ke zgjedhë me merak këtë mishin e kush sot. Si gjithmonë në fakt. Sigurisht. Si gjithmonë. Gjithmonë i zgjedhë gjërat me... Me merak, se edhe njerëzit i zjedhën. Po, e di. Bëj zgjedhjen këshu. Po, shumë. Tani, mishi do t'i hedhim pak mjëllë. Ky mjëllë që do t'hedhun këtu, e di një që do kaloj në sit. Do t'a pudrosim sa të lyhet lejt fare. Mishi, bëjmë gati të nxere. Dhe, për ato që kanë të nxere, po të rëgojmë rrugën si do veprojnë. Për ato që s'kanë të nxerën, për sëri do të rëgojmë rrugën se si do të veprojnë. Në të dyja rastet, këtu do të hedhim pak vaj liri me zidel kjo. Ja, vash, vash, japim kone vetë. Mish me bizele dhe patate. E keni dhe emrin e recetës. 4 lukë vaj liri. Perfekt. Së është bërë 4 lukë? Sa më kritikojnë mua që hedhë shumë vaj. 4 lukë vaj hedhun. Vajo është pik. S'kemi të bëjmë. Ja, kaqë. Është për ta kontroluar më mirë. Tani, e vendosë mishin. Këtu. Të luen mirë të gjitha copat e mishit. Ja. Të mos dalohet, është lokume, apo është mish? Fix, që krasimi e ke gjithë tamam... Lokume u dukte. Po. Nga ato me trëndafil. Bravo. Ta shojmë recetën sa të pudrosi zonja Vjollca mirë mishin dhe të largohet sasia e tepërt e mjellit për mes sitës. Ndërko, shojmë qëfar na duhet për mish dhe me bizele dhe patate. 600 gram mish viçi, do të zgjidhni tull, muskull, e patë sa mirë duket ashtu, kup. 400 gram bizele,
3 patate mesatare, pak miell për pudrosjen e mishit. 1 qep mesatare. 1 karot mesatare. 1 deg selino. Gjysëm gotë verë e bardhë, pra përafërsisht 80 ml. 500 ml lëng perimesh. Krip piper i zi. Vaj ulliri. Gjysëm gotë pure domate. Pra, ja ku mbeti, ju gjithë. Ja, kështu duhet e të mishi. Qoft i pulës, qoft i viçit, kur ne e pudrosim me... Me mjellin. Me mjellin. E vendosim këtë këtu. Tani, mund kemi një tenxhere të tillë, mund kemi dhe një tenxhere të zakonshme. Këtë tenxhere e zakonshme do të flasim pasaj vetëm për kohën dhe mënyrën se si do të hedhim produktet. Këtë tenxhere e zakonshme do hedhim vajin, ju ta nxehim, po sa të ngrohet. Dhe me njëherë do të hedhim mishin. Tani mishin do të ka urdisim pak në këtë rast. Ja, ta vendosim. Për pak fare minuta. Do të vendosim opcionin e mishit. Bravo. Manualisht e qëjmë tek 30 minuta. Sepse janë mjoftueshëm. Start. Kaq kisha për të programuar tek LD Proja. Dhe thjesht do të kalojmë tani për më shumë shije në një skuqje të letë. Dhe pa. Më pas do ta mbyllim kapakun dhe do të vijoj punën vetë tenxherja LD Pro. Por mund ta bëni dhe nëse nuk doni që ta kaloni në skuqje, të hidhni të gjitha, ta mbyllni kapakun dhe kaq. Bravo. Në tenxherën e zakonshme ne do t'i kaurdisim copat e mishit derisa të zverdhen pak, sepse aty nuk ka presion. Më kupton? Po. Dhe këto minuta që tenxherja i bën ekstra për një herë, bëjnë që unë, duke hedhur herë pas here produktet e tjera, të arrij kohën e duhur për zjerjen e mishit. Pra, këtu deri sigurisht për ta bërë tenxhere koha duhet më e gjatë. Pikërisht për këtë kohë dhe havujt që dalin këtu, po të jenë të mbyllura, kthehen në lëng. Po shkëso apo jo? Dhe vlera e mishit, vlera e perime ruhet sigurisht më tepër kur ato qëndrojnë në brendësi. E drejtë. Tani vazhdojmë këtu. Do të bëj gati. Do ta shuaj me pak verë. Zakonisht ne nuk e kemi gatuar me verë. Unë jo personalisht, po duke eksperimentuar her pas herë në gjë, ajo pak një gjysmë gotë e verë jep një shije shumë të mirë. E keni, e hidhni. E se keni, nuk e hidhni. Vazhdojmë siç kemi vazhduar historikisht dhe në natonë. Këtu tani kam qepën. Do të grihet qepa shumë imët dhe karrotat. Kur unë e bëj gjellën me bizele, nuk i dua që të më duken me gjysma, ose do t'i bëj kubik, mundësisht 0.5 mm, gjysë centimetri, ose do t'a gri dhe do t'a bëj që salsa që do t'jetë në gjellë, ajo që t'a shoqëroj, jo me shumë lëngë, trashet e të duket shumë këndshëm. Provojnë dhe ju vekshë. Me grirë se në bëhet për bukurim. Gjithmonë me pulsime. Një kujtesë të vogël që janë produkte në ofertë këto të Kenwoodit gjatë këtyre ditëve. Ja ku gri për 5 sekonda ndoshta? Shumë 5 sekonda. Aq. Po ta lejmë mbar ti 5 sekonda. Zeve sa ta trazojon këtë tani? Po trazoj. Ja. Çepa. Tukë i qepa të njëjtë një gjë, do të bëjt dhe me karotën. Qëfar mishi? Sa i mirë. E pra se ti... Aha, ekspertja mishit. Ekspertja mishit. Super e mirë. Ja, nuk do të përqente kur që ti kisha karotat kështu në gjë. Jo se s'ka gatime që mund t'a bëj kështu, po në këtë rast, në rastin konkret, jo. Se janë dhe bizelet e vogla, po. Kombinohen pak a shumë. Shkëlqyeshëm, ndërkohë, doja vetëm të kujtoja,
përveç ofertave, siç thamë edhe pak më parë me Grirsen që zonja Vjollca përgatit kaq shumë receta me ndihmën e saj, dua t'ju kujtoj edhe që të njëjtën kemi giveaway-n e famshëm. Do t'ju tregoj vetëm pas pak edhe një herë tjetër rregullat e lojës që ju të merrni pjesë për të fituar këtë tenxhere Le de Pro që ne përdorim shpesh edhe në kuzhinën tonë. Edhe kur bëj kek me karrota, kjo është prerja që bëj unë. Multifunksionale është kjo grirësia e qepës. Ja. Mbaruam punë. Tani do të hedh aty verën, ta shoj çik në verë. Hajde, rrotullo edhe dy herë. Po. Po që i shuaj këtu së bashku me gjithë këtë. Ja. Ndërkohë që ne shtojmë perimet. Pra, hodha një dek selino të grirë shumimët e patë, hedhë dhe karotën, ja. Tre lukë qep të grirë, tre lukë karotën. I trazojmë të gjitha së bashku. Dhe du të shojmë edhe lojën, ndërkohë që zonja Vjollca do të shuaj me verë. Perfekt. Pra hap pas hapi po shihni se cilët janë përbërësit që shtohen në tenxherën Le de Pro, por siç po ju thoja, ju do të keni mundësi që ta fitoni një tenxherë Le de Pro këtë javë këtu në shije shtëpie. Do të ndahet fituesi. Nëse ju ndiqni faqen që shihni në ekran interesante.al, të bëni pra follow këtë faqe dhe më pas të shkoni te ky postimi Fitoje ti me të kuqe, që është fotografia e tenxherës, bëni like, pra pëlqejeni si postim. Dhe nga lista e të gjithë atyre që kanë bërë like, pra që kanë pëlqyer postimin Fitoje ti Le de Pro, do të zgjidhet live në shije shtëpie ditën e njëjtë fituesi ose fituesja. Vetëm ti vëm tak gishtin, ai do jetë fituesi. Por mos harroni, duhet t'jen plotësuar kushtet që sapo ju përmenda. Pra jo vetëm të jeni pjesë e listës që i ka bërë like postimit, por duhet edhe të keni bërë se s'bën follow interesante.al. Ne do ta kontrollojmë këtu teksa zgjidhet fituesi. Nëse nuk e keni follow, kualifikoheni dhe zgjidhet tjetër fitues. Pra, deri në këtë moment jemi paralel, sikur kemi këtë tenxherën. Le de Pro, sikur kemi një tenxherë. Sikur kemi një tenxherë të zakonshme. Avulloj alkooli verës, hedhim purën e domates. E trazojmë. Tani, do të përdorë, nëse do të kemi tenxhere të zakonshme, 500 ml lëng perimesh, ose 500 ml ujë dhe një dado me magi, po, me perime. Hape? Hapun. Ndërko, në këtë tenxhere nuk do të vendosim tani 500 ml ujë. Do të vendosim 3/4 gotë ujë, ose maksimumi një gotë, sepse si që thashtë gjithë këto avujt, kthehem në lëngë shumë bukur. Është momenti që do të hedhim krip dhe piper të zi, por nëse do të përdorim magi në këtë rast, një dado me magi, do të kemi kujdes ke kripa për arsye se ato kanë krip vetë. Mund të hedhim shumë fare pak, sepse patatet ju e dini, dhe kur bëjmë në njërë gjellën me shumë krip, hedhim një kokër patatet, të ndarë në dysh, dhe komplet si atë kripën e përthith patatja. Do të hedhim tani patatet, japim një të trazuar të letë fare, do të mbushun një gotë ujë të nxehtë, që mos ta thajmë fare se mvaret si janë preferenca tuaja. Ah, çfarë arome i ka dhënë edhe vera. Ndryshe nga çdo gatim tjetër me bizim. Pastaj edhe kontrollojmë në fund, nëse ju e doni më me shumë lëngë i hidhni. Ja. E lash edhe një çik, 3/4 gotë. Ha? Kaç. Hedhim dhe bizelet. Se nuk do ta bëjmë shumë të ujshme, ja.
plus do nxjerrin dhe perimet, lëngun e vet. Edhe na ka mbetur vetëm piper i zi. Tani do t'jap një sfigim të vogël për ambisat që do të gatuajnë së bashku me ne, por do ta bëjnë në tenxhere. Ne këtu i vendosim kapakun dhe këtu përfundon gjithçka. Në tenxhere nuk ndodh kështu. Do hedhim 500 ml, edhe një çik butullor. 500 ml lëng perimesh ose ujë dhe do ta lëmë mishin që të zihej 20-25 minuta. Por për 20 minuta mishi nuk ka zier. Do të hedhim patatet, do t'i lëmë patatet. Patatja komplet për të zierë do 25 deri në 30 minuta nëse ne do bëjmë pure. Në rastin konkret, për 10-15 minuta, maksimumi 20 ka zier. Do të hedhim patatet, mbasi të kaloj kjo 30 minutçi, vend 45 minuta. I lëmë patatet zier, hedhim bizelet vetëm 5 minuta i lëmë dhe e fikim zjarrin dhe absolutisht nuk do ta servirim për një herë. Do ta lëmë edhe 20 minuta të tjera në temperaturën e vet me zjarr të fikur që gjella të kajmakosit i themi ne. Patatja të ketë nxjerrë atë amidonin e saj mirë, po dhe mishi, edhe kur e skuqim që bëjmë ne biftek, nuk e nxjerrim më një herë, ta servirim, e lëmë pak që të pushoj. Pra të gjitha këto përbërës duan që të pushojmë pak, që ne të servirim në pjatë një gjellë ashtu siç duhet. Të shishme dhe me atë. Kurse në rastin tjetër, bëri kapakun, lëri 30 minuta, edhe ka mbaruar filmin për gjithë. Ja kaq. Kaq ishte. Me Ledepron përfundon kaq shpejt receta, madje edhe më shpejt nëse doni, por realisht është një pajisje që do t'ju ndihmojë për ta thjeshtuar të gjithë kohën e kaluar në kuzhinë. Pra të mos ju duhet shumë punë, të mos qëndroni mbi tenxherën, të mos merreni gjatë me recetën, po thjesht ta bëni shishëm në pak minuta. Tani do më japësh një sekond kohë? Çfarë duhet? Do bëjmë gati për recetën e dytë. Ktu kam 150 gram sheqer, do ta hedh në një tigan, do të hedhë 40 gram ujë. Do të karamelizoj pak sheqerin. 40 gram ujë. Qik më pak se një filxhan kafeje. E lëmë këtu dhe bëjmë karamel. Kur të hymë bashk, do të shohim se qëfar do të vazhdojmë. Perfekt. Mirë, pra, kemi mbritur kështu në fund të recetës së parë. Do të jemi pas pak bashk për të vijuar me tortën me banane të karamelizuara, receta e dytë. Pastrojmë edhe çik tavolinën me leckën fino. Gjithmonë pastër bukur dritë me finon. Me finon ton të dashur dhe realisht besoj i dashur për të gjithë zonjat që kujdesen çdo ditë për shtëpinë e tyre dhe për gatimin, jo vetëm për pastrimin, por edhe për gatimin. Sa e pastër është fino. Jo vetëm me llojet produkteve, po mbi të gjitha me vlerën që kanë produktet, rezistente, të mira, që e kryen funksionin si duhet, pa mbledhur aromat pakëndshme dhe baktere. Realisht është fantastik sa i përket këtyre produkteve të pastrimit. Ndërsa ato të kuzhinës që do t'ju duhen shumë, qoftë për të ruajtur fruta dhe perime në ngrirje, qoftë për të letrën e pjekjes për ta pjekur si duhet një recetë në furr, apo letra e aluminit, të gjitha janë cilësore. Fino, mos ju ndani Finos, do kënaqeni shumë sa herë ta përdorni një produkt të tillë, do ta shihni që keni të bëni me produkt cilësor, të domosdoshëm ama në kuzhinë. Zëja vjen të ikim publicitet në të dyja. Po, patjetër. Atëherë shkojmë në publicitet, takohemi pas pak në shishtë pije që ndroni me ne. Në fund ju pat, shtoj vetëm sheqerin dhe ujin në tigan. Tani ta lëmë këtë që të bëhet e kuqe errët fare, karamel pak errët, ndërkohë, vjen ti këtu Katerina, po lëre kështu, lëre një qik, sa të filloj të zverë dhe të rësot, pas taj filloj të rëzot. Në regu. Mirë? Pa. Shumë bukur. Tani, këtu, në këtë mikser, tre kokra vezë, kemi në 120 ml vaj, kemi 120 gram sheqer, një bustin sheqer vanilje, dhe 150 gram kos. Mund t'i bëjmë këto me mikser rahjen e vezë, po kjo e bërë një
kreme, bën një, nuk di çfarë, një si smoothie. Po. Mrekullueshëm. Vazhdo, Katerina. Ktu. Na 2 minuta po. Mbaroi. Do bëjmë kekun shpejt e shpejt. Jo kek, është tort. Është tort, tort për vërtetë. Po tani zonja Vilcat vazhdoi unë këtu. Vazhdo, vazhdo. Okay. Bëti çik më erë ata. Okej. Okay. Si u bë? Të kuqe, e kuqe. Ja. Jam përzier, jam bërë. Kësa i thonë, themi ne një krem homogen. Kutin nuk mund të ndash asnjë nga përbërësit, se nuk dalohen. 069-944-2425, numri ku ju mund të porosisni produktet Kenwood në çmim ofertë gjatë këtyre ditve. Sepse jemi në periudhën e Pashkëve, festa, dhe me siguri do ketë gjithnjë në Kenwood produkte në ditë festive në ofertë. Tani, këtu në tavolin kemi vetëm mielin, plurin pjekës, që edhem tuk e mieli, kemi dhe 60 ml qumësh. Për të reguluar konsistencën e brumit në fundë, mund të hedhim të gjithë, mund të hedhim më pak. Këtu kemi gjalpin, që na duhet një lukë gjalp për karamelin, për ta lidhur dhe për ta rregulluar çik më mirë. Gjalp me vitam. Vitam. Me vitam që është aq i mirë si për të ëmbla, si për të kripura, është fantastik. Ja, provojmë atë receptën time. Sheqer pluhur. Mjalt ishte? Po, ose mjalt, në vend të sheqerit. Po. Tani, më njerës kishim mjalt në shtëpi, bëni me sheqer. Po. Gjalp dhe kanel ose kakao. Si lëndë preferon juve. Kakao bëhet një lugë kafe ose qaj, kanel shumë fare pak. Një gjysëm lugë. Ja, do të hedhim vetëm një lugë. Edhe pak karamel. A, do të bëhet edhe pak më e kushtë. A, shite. Ja kam suar pak sekretet zanatit. Për shembull beshamelin ja kam suar unë. Sa herë bëj beshamel? Vetëm ti më vjen mendje. Dhe kur unë mos jem më, Katerina do thot, beshamelin ma kam suar. Zoja Vjollca. Zoja Vjollca. Po. Ti ma ke mësuar vërtet. Tani, se më hëndo të se kemi bërë live. Oh, pas ka dhe autorja të njëjtën deklaratë. Po, dhe autorës e kam mësuar. Edhe asaj ti e ke mësuar. Se do t'i vinë të vajza nga Anglia dhe i kapën emocionet. Do të bënte, që do bënte mi lazanjë me kungull. Po, atë e ka fiksim. I dhash edhe lazanjën, i thash më ndiq me kujdes. Edhe e kam mësuar. E qanë si recet nga zonja Vjollca. Oh, sa e mirë ka dalë. Tani, këtu jemi, do i kemi shumë kujdes. Këtu me sekonda, fillon nuanca, ndryshonë, se nëse karameli në aersohet shumë, atër është ndodhë, hidhërohet. Ja, këtë një gjurë të bukur që ne kur të këthejmë të pësin, këtë karameli do rrjedhi me për ëmbëlsirë. Ja. Shiko, kemi prurda të recetën tjetër që e kemi bërë me banane dhe arra të karamelizuara. Pa jo nuk ishte në këtë formë, ishte ndryshe. Kjo është një ëmbëlsirë që ju edhe po ta vendosni në tryezë, qoftë në tepsi katrore, mua më vjen më përmbar për bananet, po mund të vjetë edhe në tepsi rrumbullake. Ka një sy, duket shumë bukur në tryezë. Qoftë festive, qoftë për një fundjavë. Po, që kemi. Dhe që është një recetë që fëmijët e pëlqejnë shumë. Pikërisht për këtë karamelin. Po edhe bananët që e kanë të frutat e ëmblat preferuara. Dhe me shpenzime shumë pak, tre banane në shtëpi gjitha i kemi. Të, po. Të tjerat janë përbërës që janë në shtëpi. Gjithmonë. Edhe pak, edhe pak. A, si ka të në zënë vjullë ca? Po, kështu duhet dali. Shumë e mirë, si me kakao. Mirë, ne do të shohim edhe recetën bashk. Ja, sa qofë është i recetën, kjo përfundon. Ledojmë për bërësit që na duhen, atër tort me bananet karamelizuara, për tortën janë 3-4 banane mesatare, 3 vez, 120 ml vaj vegetal, 120 gram sheqer.
një bustin sheqer, vanilje, 150 gram kos, 300 gram miell, një pako pluhur pjekës dhe 60 ml qumësht. Për karamelin, atë që po bën zonja Vjollca aktualisht, 150 gram sheqer, 40 ml ujë dhe do t'i shtojmë edhe një lugë gjelle gjalp Vitam, siç e shihni. Recetat në të cilat mund të përdoret Vitam janë pafund, duke nisur që nga buka e thjeshtë e lyer me gjalp e deri tek ëmbëlsirat ndoshta më të komplikuara për t'i dhënë aromë dhe shije shumë të mirë, por edhe tek gatimet e kripura, shpeshherë zonja Vjollca e kombinon vajin e ullirit me gjalp. Në shtëpi, jo shpesh herë, po për herë, unë i kombinoj, për arsye se nëse të dyja nuk e lën njëra tjetrën që të digjet, vaj nuk e lë të digjet gjalpin, dhe gjalpin nuk e lë që të digjet vaj. Unë e kam fikur tani, do të hedh këtu, ja, ka që gjalp. Perfekt, me Vitam. Shëndet. Dhe një rast interesant ndahej në një faqe, e kështë shkruetur faqa britanike Mirror, një vajzë ndanë të shqetësimin se ishte në pritje të një bebi vajzë, ishte shtatzan, familja e bashkëshortit nuk e pranon të përqamet këtë gjë. O, donin që në s'ka. E si përfundim, mirë kjo. Qa ishin të shqiptar? Tamam. Tamam, fakt ishin britanik, çuditërisht, edhe ata e paskan fiksim. Kur kanë bërë baby showerin, pra ju e dini është ajo festa për pritjen e bebit, në muaj të fundit të lindjes, javët e fundit, ja kanë bërë blu. Një sekundë, po. Tani e hedhim këtë si bazë në fundin e tepsis. Të lumshëm. Por, tepsia duhet luhet nga të gjitha anët, tjetë komplet si përfaqja e tepsis, se ngrinë kjo për herë. Të duhet të presë banane ndërko? Po, dhe vazhdo se është shumë kuriozitet këtë. E, po thuja që ja kishin bërë baby showerin në gjyrë blu. Po. Sigur pristë të djallë, sepse donin të vinin emrin e një të afërmi, në fakt, babajt bashkëshortit të saj. Dhe nga trishtimi që ku ka dalë gocë, nuk e pranonin do të vazhdojnin. Kjo ishte mërzitur e shkreta në atë rast baby showerit. Kishte qari, kishte bërtitur të gjithë dhe pse më bëni kështu, nuk respektoni vajzën timet, pa lindur e ndë. Edhe interesant, ja, sa e përndaj e ndanë të shqetsim, jo vetëm të familje e bashkëshortit. Drejt këto? Jo. Kështu? Verti kështu. Kështu gjatë, nuk ka problem, zbërë në i gabim për lezë. Njërë që spreva shumë. Po është fajim që nuk të thash, ja. Këto mund t'i hash vetë. Këto i marun. E kështu? Ja, këtu. Ishte historia. Ishte mërzitur se edhe burri, i kështë të thënmoj ti si i bërtet familjes ti me ty. Hajde, burë, hajde. Hajde. Po t'jenë të dyja njësoj, e? Oke, ja të bëjmë tjetërën më saktë. Që sa shpejt bëhet? Nuk është dashje leti bësh njësoj, që nga mos qeshni. Se qeshin aty e në nëzë. Ja, edhe banane tjetër. Brumi për mbëlsirën këshu është i trashë. Hedhim pak fare qumësh. Pra, prandaj shërben qumëshi. E më duar të një. Tortë me bananet karamelizuara. Shkëllqyëshëm. Iku. Filo të razo këtë të një, mërë mund këtu me bananet. Mirë. Të razoja vash-a-vash, se regulojmë në fund. Tani vendosim bananet. Kështu. Shumë e mirë. Kjo është i ato kekët që përdojnë? Pra banana.
Doli dhe një pjesë. Po. Thank you. Janë shumë mira se kanë kalium. Ja, ose e vilta duhet të atrazit e pak, ë? Ta bëjmë një lukë më mirë? Ja, ma vash, ma vash, ma vash, se... Po na i thyen atë. Jo, jo. E që është tele dhe... Në duhet prap? Jo, se se ka përtitur, po duhet, hidhja dhe atë që më pëshim. Ja, dhe pak. Po mundohem, ka e shkëtë? Se, mos mërzitet regjia, thëmë, po kjo, në e la lugën aty për para. Êshtë fix, pra të gjithë përbërësit që kishim të rëez, si që shikoni, përfundua në tasë. Mund të marrësh edhe atë silikonin që kemi ne? Po, edhe unë mendoj që të marrë një gjithë tjetër. Këtë marrë më zonjë në vilëtë në këto? Silikonin poshtë, rasën e vezë. A, rasën, thua. Ja, kështu. E lejë që këtu unë? Ba. Që të provoj poste. Birë më tani, se u lodhe. Shumë. U lodhe, shumë lodhe. Shumë jam lodhur me këto. Perfekt. Ty shoj se duhet edhe një qikë qumësh, ke kjo frigoriferi këtej. Marim. Na merë pak qumësh. Merë një këshu. Në shkëtu. Ja. Një gishtë në fund. Se dhe kështu është i trashën, shiko, duhet jetë më i rjetëshëm brumi. Edhe një pikë fare do, edhe është në regullë. Ja, një momentë. Dhe, si do piqet, kjo mbëlsirë do piqet në banjomari, pra do marim një tepsi që është me madhe, se tepsia që kemi ne, do të hedhim, po një pik. Tani e marim atë tepsi në madhe? Shumë mirë. Tani besoj se do bëhet fix. E marim tepsin, e hapim këtë qesmën qik në ujtën zet. Kujdes. E ta mbush? Dhe mbushnim tepsin për gjysëm. Se mund të shtojmë pastaj uj, që mos nga derdhet kur të vendosim. Ja, fiks është, që? Nuk shkëputet. Pjeshim këto. Të shtoj pra? Të shtoj, mbushim atë broken, që është aty. Ja, këtu që të shohin të gjithë. Pra, kjo tepsia është me ujtën, jo të ftohtë, me ujtën nxehtë. Soba ishte kjo? Soba bën, se e ka prekur qik tepsia. A, kjo këtu? Po. Po, regullë. Marë me lukë tani. Mirë shumë, ne do të rikujtojmë edhe njërë tjetër më pas recetën, me të cilën për të kuptuar pra përbërësit edhe njëherë të gjitha ta që ponë ndjekin, tort me bananet karamelizuara është receta që ponë ndishni. E bërë shumë shpejt, me ndimën faktet dhe të procesorit Kenwood, po ju rendis me njëherë përbërësit që ti mbani shënim. Për tortën ju duen 3-4 banane mesatare, 3 vez, 120 ml vaj vegetal, 120 gram sheqer, 1 bustin sheqer, vanilje, 150 gram kos, 300 gram mjell, 1 pako pluhur pjekës, 60 ml qumësht. Ndërsa për karamelin, kemi 150 gram sheqer, 40 ml uj, dhe 1 lukë gjelle gjalp. Ju e shihni në ekran gjalpin që ne kemi zgjedhur në tryezën tonë, vitam, i pandar, edhe për shtëpit tuaj, auroj, besoj se po. Një emër prej kohë shumë i dashur në fakt ndër produktet që përdorin zonjat në shtëpi. Tani, nëse ne do të vendosnim këtë tort kështu në furë,
karameli do bëj kock dhe s'do kish birë nana që është këpuste. Duke e vendosur në banjomari, kësa i thonë pjekje me banjomari, si që mund pjekje me dhe krem karameli, atëhere, e mbushim gjysmën e nivelit të tavës me ujtë të nxehtë, edhe vendosim në furë për 35-20 minuta në temperaturën 180 gradë. Ja, kështu. Tani me këtë zëja vilëca, po u rëzova sot? Jo, mos u rëzova fare, ti hapet i atë gjëmë, se e fusëm. Shavash. Hajde, o Klodi. Uj, qyqa. Ha, mja, sa të se hap do. Wow. Gjeci. Avash, më mirë lartë, dhe unë është të vëzakonisht të të. Kujdes kur ta shtymë, se na derdhe të ujë, në kriot problem. Ja, shumë mirë. Ka që ishte. Tani, nuk e hapim sobën, në? Jo, nuk kemi punë fare. Ashtu. Me sobën. Pra, në temperaturën 180 gradë. Kjo ishte, kur të mbaroj, do të alargojmë tavën, sigurisht. Vendosim një picet që mos bëjmë vëndin me ujë, dhe lëm pak të pushoj. Edhe mund të ambulojmë me në një tepsi tjetër sipër, dhe kur të ftohet, e marim dhe e kthejmë në një pjatancë katërore. Pastaj, e dini veti ose çaj bëni, e prisni. Ne... Jam e bindur që shumë shpejt nuk do të mbetet asgjë tepsi. Dhe karameli, sipër do jenë vijat e bananes, ai karameli do filloj të rjedhë në të gjithë si përfaqen e ansore. Ose mund ta ketë përthithur akoma dhe më mirë, se torta është bërë shumë e shishme. Ka të lagështirën e vetë. Wow, me këtë përshkrim, zënja Vjolta, me zi po presta përmojë. Ishim në i Tomi dhe Gjeri këtu që do në pjeshin ka turë. Janë, përshkrim ishë fantastik, po u duk në fakt edhe në përgatitje sa e mirë do tjetë. Mos arroni të shihni edhe në YouTube, pikërisht shi e shtëpia mund të klikoni, ose saktësisht në kanalin zyrtar të televizionit Klan, si gjithmonë playlista shi e shtëpia. T'ju them një kështu nga këto gjëgjëzat, dhe da gjenë qunat, përgjigje, se do shta gjeni me njerë, nuk e dim. Atëherë, po ju të regoj. Gjina, hynë në kuzhinë, mbi tryeza jo gjenë dy vajzat e saj, tre qenushët, katër kotelet, një zogë dhe dy mirimangat që i ka shtëpjake. Sa këmbë ka mbi dysheme? Ti the ajtë shpejtë, sa që ne nuk arim të numëronim sa ka fshiqin aty. E po kështë duhet a themë, zë po e thash nga dalë, e gjeni ju ba. E po tani... E dhe jërë tjetër. Gjina hynë në kuzhinë. Jo, do të kështë thënë që në fillim, Katerina, më falë. Ti e pak korigjushme. Ose e vëllë sa po e se shkryuar. Po jo, unë tani që e halin atyre që duan të gjenjë të problem. Do të thoni, që në fillim, kërkesën e kujci që po bëndë. Shtu bëhet, në fund, thuet, pyetja. Si që të ngatrohesh, pra. A, në fund. Po. Pa e të ta numërojnë. Edhe njërë tjetër. Gjina hynë në kuzhinë, mbi tryez gjenë dy vajzat, tre qenushët, katër kotelet, një zogë dhe dy mirimangat e saj. Po mirimangat unë se di sa këmë ka. Sa, tet kanë. Sa këmë ka mbi tryez? Mbi, më falni, mbi dysheme. Arbri thot dy. Tjetër. Sa thua atëher? Dy. Unë jam pak me veshin e mesit, nuk arrita ti më dhe. Nga regjia heshti totale. 2 vajzat, 16 edhe 4, u bërë 20. Të duan të numërojnë si ty. Po. Po ju asë gjithun me njëherë. Pyetja është... Brava, Gida! 6 janë, sepse janë 2 këmbët e Ginës, mbi 2 sheme dhe këmbët e tavolinës 4. A, mbi 2 sheme? Po. A, jam shumë dakord, këtë nuk e kapa fare. Po kjo është, nuk e kapi, bo, bo. A i cepi vogële aty, e bën diferencen. Ishte dhe një gjëgjës tjetër që ishte shumë interesante. Era frynë me 70 km në orë, treni elektrike e cën me 210 km në orë. Si ishte? Sa vjeqë? Që ka utu dhe kjo se përstot. Se si ka qënë ajo me diferencë? Ja, gjeje tani, gjeje. Ah, po, me qëfar shpejtësi është tymi? Ate e gjënë ti. E shikoni. Tymi.
Tani ti, e di kush të di këtu sot? Ato njerëzit e mençëm shumë janë punë. Tani në një këshu si puna ime me në i filxan kafeje. Autorit vrasë më ndjen me këto që se mund jo 210 jo 70. Me zjecim dërke aneksi. Më në fundë regjizore gjeti regjia. E pra. Që është tren elektrik, nuk ka si dalë tym nga treni dhe nuk mund të logarisim shpejtësin. I fitak shpejt me qupësa që unë nuk e di. Ose e vilë sa po që që zëtë shumë zuhet. Po iki pra, po iki. O, zotë që knaqe, e këtë dujë që në shpesh. Tren elektrik. Po. Shkrita unë kam jetuar vetëm kotë trenit me ty. Edhe logarit trenit ty me ndi, jo, ishte elektriku. As në kapi radari elektrikon prapë. Edhe unë që i kam letëzuar, kur i kam letëzuar, nuk më shkon në mëndja fare përgjia. Kur e shofë përgjia, dhe mua, si më shkoj mëndja të këtë ty me mua, që është elektriku. Po, pra. E po tani? Mirë, po i ki unë, sepse kjo do minuta akoma dhe unë nuk kam ko, kjo është problemi. Tani kjo fillon e fërshëllen vetë. Po, në fund fare, hapim. Dhe të lëmë gjithmonë ajrin që të dali, një trutulluar pak ka pakut, hapet edhe mund të servire. Kurse po të ishim këtu, tani do këshim filluar të gjithnim patate. E vërtet, do më shumë kote në gjerja. Sigurisht. Normale, e zakonshmi, a kështu që të titoni dhe përfitoni. Kur vendosëm... Orën, përvesej 2 minuta kemi, s'kemi shumë kohë. Jo, 5 minuta kemi. Në rekë. Ata e gjysë do t'a largojmë nga... Na e trego me fotografizën, janë vilë të asë gjithmonë. Në të gjitha rjetët tona sociale do t'jetë... Ashtë, brava. Torta me bananet karamelizuarë. Të dyja rjetët do t'jenë rjetët sociale, do t'jenë të shëshuruara dhe me fotografi për t'i parë edhe ju se si duken. Mos haroni në fund fare që të ejnë të këtu në shi është pje do të gjithet fituesi ose fituesia e tenxheres LD Pro. Kështu që bëni me njëherë like postimin dhe follow interesante.al. Kjo do edhe një 10 minutë është paka shumë, kështu që unë nuk mund të qëndroj ta pres, por do të shihni në rjetët sociale pami. Pafshim suksese. Pafshim, zonja Vjollca, Ika, shihemi nesër. Është gjëja më e bukur, le të themi që unë pres gjatë gjithë vitit. Pas vitit të ri, domethënë deri sa të vi qershori plazhin pres. Që kemi kombinuar, lezetshëm, po temat janë gjithashtu shumë interesante. Në fakt unë bëra një prezantim fare të shkurtër tek përmbajtja si gjithmonë, po na ndihmon edhe Agida për më shumë për të gjithë teleshikuesit që po na ndjekin tani se çfarë do të kemi në vijim. Kam përshtypjen që të gjithëve do t'ju pëlqejë historia që do t'rregojmë sot. Ajo e Hamide Blacerit, e cila është e vetmja, kam përshtypje dhe nëse ka ndonjë salatore tjetër në moshën e saj 65 vjet, le të na shkruaj te Instagrami që ta bëjmë edhe atë si ta tregojmë si histori. Shumë vite duke punuar si salatore, shumë vite duke sfiduar gjinin, paragjykimet dhe këto stereotipet që një grua do të bëjë këtë lloj punës dhe një burr do të bëjë këtë punë të tjera. Po edhe vështirësi në profesion. Edhe vështirësi patjetër. Dhe ndërkash do t'jemi gjithashtu me doktor Rubin Topin, okulistin, për të folur për ambliopia. Jam e sakt? Syri dëmbel, po. Ose syri dëmbel që njojnë të gjithë. Si t'ja heqim të dëmbelizmi syri, do t'ne të regoj disa këshilla doktor Rubini pastaj. Fakt edhe unë, kureshtare, jam të kuptoj pak më shumë se çfarë është edhe ku shfaqet rastet që mund t'a kenë këtë problematik, shkaqet që qojnë gjitha me radhë. Në gjithë do aspekt, do më dhënë, profundimisht. Mirë, shkojmë në publicitet, takohemi për pak minuta, që ndroni me në shije shtëpie, mos u largoni. Rikthehemi me një histori interesante, historinë e zonjës Hamide, e cila është saldatore sot e kësaj dite. Nuk i e shkëputur që në moshë të vogël, kur e ke nisur këtë profesion. Dikut e 17 vjeç, apo jo? Po, pse kjo zgjedhje? Pse jo një zgjedhje tjetër? Një profesion tjetër. Po, kjo pytja është me vend, edhe neve ta nisim, do më thëmë, vitet e për para, si mas rëthan atë kohës në atë periud, baroje shkollën të dveçare, edhe ti nuk e zgjidhje do degën që doje, por duke u bazuar, ke shumë uzina, ke shumë fabrika, atëhere bursin të cakton të... Vetë sistemi. Vetë sistemi.
Për shembull kishte edhe nxënës, domethënë që ishin merrshin degë të ndryshme, por shumica i dërgonte në këtë shkolla. Kjo ishte profesionale. Rastin tuaj nga qyteti ku jeni rritur apo kishte lidhje pra me një situatë, një rrethant të caktuar familjare që caktuat pikërisht këtë? Pak ishte situata. Unë fillimisht më dhanë një shkollë të mesme të përgjithshme, mekanike përgjithshme, që është teknike mesme. Vajta diku të regjistrohesha afër në shtator, kur shkoja të emri nuk e kisha, duke u bazuar si mas sistemit që në qovë se të ishe pak e persekutuar, atëhera i ta ishte, dhe më thënë kishe nga gjyshin, nga gjaja, nga rrethana të ndryshme. Edhe mua ma kishin hequr si bursë, edhe më quan ke kjo dega saldatore. Më thënë shkollë profesionale. Ishte rrethan familjare, pa. Për shkak të biografisë të disa familjarve, pasojat i morë deju se që ka ndodhur me një pjesë. Po, kjo funksionon të shumë. Po. Dhe më thënë nga ana e gjyshit nga nëna. Nga babaj ne ishim shumë mirë, partizan, ku i dion në atë ko. Edhe vazhdova shkollën, baruam, caktohesh puna, sa shtu ishte periuda, nuk të linte pa punë sistemi, në metalurgji. Pa punë nuk të linte, ama të dha një profesion që ti ndoshta se kishe menduar. Jo, absolutisht jo. Mërzite për profesionin që të dha? Absolutisht jo, nuk e dinim, po kishe shumë nxënës. Dhe më thënë ka ajo shkollë që ishim neve, ishin gati 800-900 nxënës. Kombinati ishte shumë i madh, punonin 13.000 punëtorë, dhe më thënë e gjithë. Kishte shumë vajza? Po, edhe kishte shumë vajza. Kishte vajza që kishen baruar shkollën për montatore, po kishte shumë punë edhe i fuste prapë që të merte profesionin saldatore. Si ishte në fakt në atë kohë profesionin saldatore në sytet të tjerëve? Për kuriozitet, dhe më thënë, duke qënë se ka qënë e zhvilluar ana e... Në atë kohë dhe shumë përshtypje dhe të bëndë edhe së të bëndë. Për shembol, mund të themi që saldatore një farë këshu. Por fund-fundit e kishe një profesion, punoje, vinte muj, ose pesëm ditë që muaj meri një rogë, baje familjen. Me gjithë atë duke punuar gjatë gjithë kohës, atëherë ty pastaj ti e përvecon atë përvecon, edhe ke marrë... Edhe zotron, pa. E zotron shumë mirë. E zotron. Dhe ka shumë vitet i prapa ty, nuk i ndahesh këti profesionit. Nuk i ndahem profesionit. Tani, në 17-65 janë shumë vite. Tani, për rumbullakos, 28 vite i bje paka shumë. Po. Nuk keme ndove në asë një moment për shumull që edhe me ardhin në shtë demokracis, liria për të zgjedhur një profesion tjetër, të ndroje, të lijefare saldatoren, apo ishte diçka që ti e doje? Në faktikish, neve në la, ne të më gogja, të mbyllë, dhe me thënë, kër mbyllën uzinat, fabrikat, në 92-shin, dollën shumë pa punë. Edhe zgjedhja e gjithë njerëzve për të fituar bukën e gojës, ose për të ndihmuar familjen, çfarë bën, të thuashti, merreshin me tregti. Po. Me tregti, do punoje ke buka. Unë për shembull, pa kohë që ndejta pa punë, unë zgjodha të bëja punime me gre, punime me shtiza. Pastaj u ktheve prapë. Gati një vit e gjysmë. Mi po fitimi ishte shumë i dobët, domethënë shumë i ulët, nuk vlerësohesh puna e dorës. Atëherë unë u ktheva prapë profesionin tim. Ma aty tek njëta punë, aty tek përpikmëria, tek detaj i vogël, se dhe krepi dhe saldimin, duke si kur ka një precizion shumë të darë. Po ja, mund të themi që janë, do më thënë, këto janë punë artistike, mund të themi, në një farë mënyre. Pavërsisht që pjesa e saldimit është e vështirë, duhet të kapësh. Duhet jetë pak e rrezikshme? Është pak e rrezikshme, është pak e rrezikshme. Punimet me hark elektrik, ose më të themë unë me elektrot, unë nuk e di, po të themë për pjesën time që unë jam mësuar, që kam përnuar shumë vite, nuk e kam problem, unë përnoj shumë letë, edhe duke ditur shumë mirë profesionin e ndimon edhe vetën tënde. Po mirë, nuk ka patur në një incident gjatë gjithë këtyre viteve? Gjatë gjithë kohës, mua më kam ndimuar fati, nuk kam pasur aksident, absolutisht jo. Para se të filloj punë, me ndoj një herë, do më thamë pak me nga dalë,
Edhe them, du të kemi shumë kujdes, sidomos punimet me oksigen. Punimet me oksigen janë shumë vështira. Pse? Këtë bësh me bomblën oksigenit, ka një presion shumë të lartë. Është bombla acetileni, do më thënë flasë në atë ko. Se ka dhe me argon, ka dhe me gas, ndryshe që sot ka hyrë pjesa e telit. Kjo pjesa që themu në oksigeni dhe acetileni, po të shikosh sot me një sy që shumë njerës, ose shumë djemë të rinjë, ose punëtor që nuk janë të kualifikuar, dhe më thëmë këto bomblat i mbajnë afër që nuk lejot në asim mënyrë. Është rrezikshme, është shumë rrezikshme. Minimalja duhet 10 metra. Për shembull ka një, duke u bazuar nga kushti teknik, bombla oksigenit, bombla acetilenit, nuk duan që këto t'i përplasësh, t'i godasësh, duart me yndyrë, çelësat me vajra, nuk lejohet, sepse këto ndodhen eksplozione, edhe janë të rrezikshme. Ti pas ke ndenjur në mes të zjarrit gjithë jetën? Po, kam ndenjur. Në mes të rrezikut? Po, nuk duan lënë në diell, nuk duan lënë jashtë në shi, do më bërë një mbrojtëse e vogël, dhe më thënë që këto mos rrezikojmë neve duke më mbrojtër nga shpërtimi. E qartë. Është kushti parë sigurimi teknik. Këto du t'i kemi parasysh. Tani, unë mendoj që, dakor, ju jeni brez tjetër, ne brez tjetër, dhe në një herë asë nuk e kuptojmë atë mënyrën se si ju i keni parë gjërat asaj kohë, pra 17 vjeç të kesh këtë profesion që as nuk e ke ëndërruar, as nuk e ke dëshiruar, të rrezikshëm mbi të gjitha dhe ta pranosh me kaq lehtësi duket nga ana juaj e të gjithë brezat tuaj, të gjithë njerëzit që përkasin brezat tuaj po të njëjtën mënyrë kanë të të shpjeguarit gjërat. Si ta them ndryshe, ky është fati që ne radhë ne e pranojmë me shumë kënaqësi, nëse mund ta them kështu. Po a nuk është ndoshta ndryshe emocionalisht së brendshme, po të gërmoj, unë tek zonja Hamide, nuk ka patur asnjë moment që ti e ke menduar që pse më shkoj kështu? Sa keq më penguan, ose ta kishe ndërruar vetë ndryshe? Jo, ndërroje, normale, si gjithë si kushe, do një punë të mirë, do një profesion të mirë, por nuk kishe mundësi, nuk arrije dot. Nuk është sikur do të vrasin ëndrat, duke nuk e di vetë ose ndoshta unë. Nuk kishe mundësi, nuk realizohesh, nuk realizohesh. Atëherë duke e marr kishe dëshirë ti që të bësh. Kishe ndonjë dëshirë tjetër? Jo, si gjithmonë domethënë atë kohë që gjithmonë femra të mësuese. Çfarë mund të ishe mësuese? Çfarë mund të jesh i përmirë? Drejt. Në atë kohë. Ato ishin. Kan qenë rrethana ato ashtu atëherë, patjetër. Patjetër. Po sa i përket krijimit të familjes, edhe pasaj gjetja e bashkëshortit e partnerit të jetës, kur e mësoj që kishte një grua saldatore që ishte atyre, në mes atyre bombullave që nga tregove. Si ka qenë? Dëgjoj, neve me bashkëshortin jemi pothuajse në një fush, jemi në fushën e mekanikës, ai ka punuar gjenerik, edhe unë saldatore, kështu që... Jeni një orë në vëndin e punës? Pa ka shumë, po, pa ka shumë merreshim vesh. Merreshim vesh. Daja ka vlerësuar o Katerina, ti ka qenë standardore. Por unë kisha shumë pasion, domethënë punën, dua tecja, sa në atë kohë kishte shumë. Domethënë shoqët e mia që ishin pak më përpara nga unë, dinin të punonin, do thosh ti si punoje. Saldimi është, do thosh që është saldim, po saldimi ka metale të ndryshme. Kuptoj, edhe domethënë ka metale me ngjyra. Po, ka se cili ka atë specifik në vetë, por ti duhet ta dish, ti duhet ta ndalosh, ti duhet... E shë, doktor, çfarë kohësh, mund të kishe një bashkëshortë... Kanë qenë brezi sakrifices, pa tjetër. Shumë, po, me shumë sakrifice dhe sytë që ti ke me ashtë me raka e ka patur në rizikë. Një informacion, pa tjetër që po, është një ndër profesionet më të rizikshme për sytë, dhe zonja unë e rojë që e ka shumë e kujdeshme, duket edhe mënyra se si e shpjegon, po nuk më ruajte ato rregullat e mbrojtjes nga syt, janë syzet janë kastile, syze saldatori, që quhen. Unë shpeshherë kam trajtuar pacient për shembull që kanë hëse për momentin i ka gënyer mendja se nuk do dëmtohen, por ajo shpeshherë paraqiten si raste urgjente këto. Po. Domthonë me një irritim të tmerrshëm të syve. Irritim. Po. Patjetër. Patjetër. Më fal, mos të ndryj diçka, lutem. Po? Për shembull ke punimit me oksigjen, është normale, nuk lejohet absolutisht pa vendosur syzet e oksigenit.
Po zonjë, po ka të ri si këto që thonë ju që nuk i marin regullat. Unë për shemëll që kam syzet, se normalë unë punë me syzet afer, kuptohet, po unë kur punojnë punime me oksigen, unë do t'i dhe pa tjetër syzet oksigenit. Janë shumë të dëmshme për syt. Po sot, të kuptohet, si është për ty të punosh në këtë profesion me të gjithë vështirësin që ka, po edhe ndoshta edhe efekti moshë, se nuk je si dikur në temi ashtë. E letë ndoshta për të punuar. Dhe efekt teknologi nëse mund të shtoj. Dhe gjo, mund të ke profesioni im punoj me kënajsi. Mua më vjen keq, vetëm për një gjë që neve nuk në vlerësojnë, do thua është në që mënyrë. Nuk në vlerësojnë shteti, nuk në merë për basë profesionet, grupet, vështërsit, vjetërsin. Këto nuk i merë për basë. Se ti ke jenjë në luft me zjarin, me hekurin, ti do të amposht është atë, do të realizosh atë që duhet. A, di qëfar paradoksi ka këtu në DNA-n time, është një ndër profesionet më të kërkuara dhe më të mirë paguara sot në botën e zhvilluar. Në botën e zhvilluar. Sepse nuk ka shumë që e kanë zgjedhur si profesion dhe natyrisht jo rritë kërkesën, rritë edhe pagesën automatikisht. Janë ligjet e tregut. Kurse këtu akoma, si qëtë gjithë tjetër, doktor? Gjithë tjetër që vjenë me vones. Tani teknologjia, tani kanë hyrë shumë, dhe më thënë pajisje, punime me tik, punime me tel. Janë shumë të bukra. Me sa di unë, nuk e di, dhe më thënë që me ndëgjua. Jo, absolutisht, jo, asë njëra. Dhe më thënë, mosha ime tani, vetëm unë jam, vetëm unë në kombinat që ka pas shumë e shumë vajzave gra. Specialiste shumë të mira. Ti i ke rezistuar këti profesionin, ti i ke shëndruar besnike. Pa. Dhe ke refuzuar pensionin? Jo, pension, tashin, unë jam. Në kuptimin e moshës, po, ke kompania që punoj unë, për shemëll edhe pension që jam unë, kompania shumë e rregullt edhe me siguracionet me të gjitha. Po, me gjitha të dëshirë për punë e kja koma, të shtë. Jo pa qëllim që e thashë nuk u vlerësohet profesioni. Unë kam bërë kërkesë për rritjen, dhe më thënë e grupit të rishikohet, të rishikohen edhe pjesa që pensionistat që punojnë, që janë derdit e kontributit, neve nuk vlerësohemi. Më thëmë një pension minimal që mu të thejmi. Ja, nëna ka shëshuruar në fakt edhe pamje gjatë bisedës, video, zonja Hamide në proces pune në ditët e sot me flasim, ajo vazhdojnë tjetë, ma dje sot në mëgjes e ka njësër ditën me pun, gjë që të regon pikërisht, atë që unë vlerësoj dhe po edhe më habit, më surprizon dhe ridiku disiplinën që kanë breza tuaj për punë, që nuk e shmangni asë me justifikimin më të vogël. Ka shkuar që në 6 të mëngjesit kanë mbaruar detyrën për të mos ngarkuar grupin, ishte fjalia e saj, dhe më pas u nisa për në Tiranë për të bërë intervistën, dhe me siguri kur të këtheti përkushtohet dhe njërë tjetër punës. Pra është një edukat pune që unë shpresoj gjysmën edukatës punës që kanë breza tuaj të trashëgojmë të tjerët. Se më duket shumë e vështirë. Jemi shumë largë. Shumë largë. Ju falenderoj shumë që ndatë pak e historia juaj dhe ju uroj shëndet që të vazhdoni po njësoj me kaq sukses këtë profesion kaq të vështirë. Faleminderit. Do të vijojmë të jemi bashkë pas pak me doktorin për të folur për syrin dembel. Qëndroni me ne, takohemi për pak minuta. Jemi me mjekun okulist Rubin Topi, me të cilin do të flasim për ambliopin ose syri dembel së ndryshe, dhe ne do të anisim në fakt që tek pikasja që mund të bëjmë, sepse tek sa po diskutonim edhe bashkë, ju thatë që është tek moshat e vogla mundësia për ta kapur dhe për ta shpëtuar. Shumë drejt, ky është një problem i cili mund të kapet, pa fatkeqësisht është i limituar në mosh, mund të kapet maksimumi drejt në moshën 7, ja po themi 9 vjeç. Gjasat pas moshës 9 vjeç, jo se nuk mund korrigjohet asgjë, pra arrihet një farë korrigjimi, mi po ky korrigjim është i limituar. Natyrisht tani gjërat janë zhvilluar, sepse kanë dalë edhe në botën e zhvilluar ka shkolla kastile, të cilat shërbejnë për shtimin e përqindjes së shikimit, tek personat që kanë syrin dembel apo syrin ambliop. Për ta shpjeguar pak edhe se çfarë është kognitisht syri dembel. Tani, shumë rral mund t'jen të dy sytë dembel, por në shumisën dërmuse, në shumisën absolutet të rasteve,
është njëri sy dembel, dhe kjo ndodh për të tilla shkaqe. Për shembull, numri i syzeve, që quhet ambliopia nga refraksioni, pa nga numri i syzeve, mund të jetë tek njëri sy shumë i lartë. Dhe çfarë fenomeni ndodh? Duke qenë një pamje turbull tek ai sy që ka numrin e lartë, truri në mënyrë të pavetdijshme orientohet drejt syit që ka pamjen e pastër. Po e shpjegoj shumë thjesht për publikun që ta kuptojnë. Imaginojmë që kemi dy kamera tuaja këtu. Njëra kamerë fokuson dhe pasqyron shumë pastër pamjen, kurse kamera tjetër është blu, është turbullt. Tani automatikisht pacienti pa vetdije do orientohet drejt atij ekrani që e ka pamjen e kthjellët dhe do evitojë ekranin që ka pamjen e turbullt. Pa kjo është me fjalë thjeshta. Pastaj dembeloset, se mbetet patjetër nëse ky sy nuk kapet në kohë, dhe nuk korrigjohet në kohë me metoda që mund t'i shpjegojmë pak më vonë, që një pjesë edhe një metoda faktikisht shumë të thjeshta, ai sy ngel sy dembel sepse qelizat që ndihmojnë në formimin e shikimit dhe në këtë linjën e komunikimit të syrit me pjesën e trurit që është përgjegjëse për shikimin, këto qeliza dembelosen dhe me drejtë, jo vetëm në gjuhën tonë, po edhe në anglisht për shembull quhet lazy eye. Po ta përkthesh fjalë për fjalë sy dembel. Pra me drejtë njerëzit kanë quajtur syri dembel. Ne na shoqëroi dhe një fotografi për ta ilustruar si pamje, pra njëri sysh e qartë, tjetri sysh e turbullt. Kjo normalisht varet nëse fëmia na e na vënë dieni për ta kapur shpejt. Pikërisht, shumë e drejtë. Shumë e drejtë. Problemi kryesor me këtë patologji të syrit është se duke qenë që në pamje ballore, pra në jetën e përditshme, kur ti e shikon fëmin, nuk dallon absolutisht asgjë, përveç rastit kur ambliopia formohet nga strabizmi, pra kur njëri sy është i shtrëmbër, apo mund të jenë të dy syt, pa me devim jashtë ose brenda, pa strabizëm, shtembërim i syrit, ato janë raste të dallueshme, por në rastet e tjera ti nuk dallon dot asgjë. Përveç se nëse fëmia të ankohet vet dhe thot, shiko se unë nuk po shoh mirë, pra nuk po i lexoj mirë gërmat, shpeshherë dhe mësuesit e kapin këtë problem kur fëmia nuk orientohet mirë në tabelë. Por duke qenë që kjo situatë kamuflohet nga syri tjetër që shikon pastër, shpeshherë kjo kalon pa u diktuar. Kështu që zgjidhja e vetme që nuk të lejon të gabosh dhe të rrezikosh që fëmia tërë jetën të ketë një lloj invaliditeti pa nga ky sy, le të themi, është që patjetër fëmia do të çuar tek një mjek okulist, tek një mjek specialist për të parë nëse ka probleme me shikimin me njërin sy apo tjetrin apo jo. Pra duhet bërë një kontroll dhe saktësisht mosha që bëhet kontrolli, le të themi, është ajo 6 vjeç që është klasa e parë, siç është edhe klasike ajo është, pra përpara klasës së parë, e cila me të drejtë prej disa vitesh tashmë në Shqipëri nga Ministria e Shëndetësisë është bërë ky kontroll me detyrim në bashkëpunim me Ministrinë e Arsimit. Dhe pavarësisht ndonjë ankesë nga prindit, unë më lejoni ta them edhe këtë, sepse ndonjëherë prindit nuk e din vlerën e kësaj vizite dhe ndonjëherë mërziten nga që ka shumë fëmijë që presin të fillojnë klasën e parë, mërziten nga rradha që kanë tek mjeku. Por nuk e kuptojnë ndoshta rëndësinë, domethënë ne shpeshherë përqindja është jo e vogël, kapim një përqindje të caktuar të fëmijëve që kanë probleme me shikimin dhe kanë dhe sy dembel. Çdo vit përpara se të fillojë klasa e parë na ndodh kjo. Kështu që pra është lënë me detyrim pikërisht se që të kapen këto probleme në kohë. Por akoma dhe më e drejtë do ishte nga mosha 4 vjeç e mbrapa, le të themi, pas po e lëmë atë limitin të klasa e parë. Pse? Sepse fëmia në moshën 4 vjeç ka një komunikim me mjekun. Pra nëse i ti tregon një figurat në tabelë, ai përgjigjet. Po, mund të përgjigjet. Pra kjo do ishte më e drejta. Do doja pastaj të vazhdonim me faktin nëse nuk jemi kaq të vëmendshëm në këtë moshë kaq të vogël. Drejt. Në një moshë më të rritur kjo gjë theksohet, bëhet më problematike. Ka një moment që mund të bëhet një pikë kthese që të korrigjohet, të rregullohet, cilat janë format që mund të rregullohet syri dembel? Atëre, metoda më e vjetër, më klasike, që përdohet sot e kësa ditë dhe për thënë të drejtën, përdohet me sukses, është mbulimi, pra i vendoset një fasho, syrit i cili ka marrë komandën, pra syrit dominant. Ai që është që shë mirë. Po, dhe që ndodhë tani, duke qenë që e vetëmja mënyrë komunikimi me ambientin e jashtëm, që ka truri, është në përmjet syrit
që është i dembelosur, do apo s'do ai sy do filloj të shkatësohet. Po. Tash nuk po them që do barazoti 100% me tjetrin, sepse po flasim, pra, pyetja është e drejtë. Po flasim mas moshës limitit që tham, pra po e quajmë mas moshës 9 vjeç. Por natyrisht që mund të arrijmë 1% të caktuar suksesi. Kurse me metodet e reja që kanë dalë, që i përmenda pak më parë, pra janë shkolla bile ka dhe aparatura ka stile, janë këto syzet virtuale, të cilat janë të programuara në mënyrë të tillë që ta mësojnë trurin që të punoj me të dy sytë. Pra me këto metoda që janë tashmë më të avancuara, patjetër që gjasat janë të larta, patjetër, këtu te ne akoma nuk njihen mirë. Mund të ketë klinika caktuar që i përdojnë, nuk po them, okay. Po nuk njihet dash mirë, pra nuk është se ka një qendër të specializuar vetëm për këtë punë. Bota i ka faktikisht dhe suksesi është më i lartë faktikisht. Doktor, në momentin që ne e heqim atë fashën, sepse ushtrimi, si më thën, bëhet për disa orë, disa ditë, si është pjesa e orareve dhe kohës? Në, varsi... në momentin që ne rikthehemi në rutinën tonë të përditshme, a ka një mundësi rikthimi të sërit dembel? Shumë drejtë. Zakonisht në varësi se sa e thellë është ambliopia, pra sa i dembelosur është ky sy, ashtu vendoset edhe koha se sa do ta mbash mbyllur syrin dominant, pa syrin po e quajmë normal të rast. Pra në varësi kësaj mund të jetë edhe 6 orë për shembull mbyllja e syrit tek një fëmijë. Kështu që mund të fillosh edhe me 6 orë dhe pastaj bëhet një ulje në varësi të vizitave që bën, një ulje graduale. 6 orë në ditë? Po, po. Është pak e bezdisur për fëmijën, po nëse fëmia bashkunon, suksesi, dhe më thonë, pritet që të vi. Ajo sy pa tjetër do shkathsohet dhe do rritet përqindja e shikimit. Natyrisht e kombinuar dhe me korrigjimin e numrit, sepse shpesh herë thamë të fëmit kjo ndodhë për shkak se ka nevoj për numër syzesh. Apo në rastin e strabizmit, me korrigjimin e strabizmit. Pa ka rast se ka nevoj dhe për dëhyrje kirurgikale që ajo sy të shofi të qendroj në aks, të rrit drejt, si që është syri tjetër, e zemë. Kështu që varet nga rasti, por është një rrezik që me heqjen e kësaj mbylljes ai sy të kthehet të fillojë të ridembeloset, por nëse mendojmë që kjo punë është bërë në mënyrë graduale dhe e shoqëruar dhe me korrigjimin e sakt me numrin e syzeve të duhurin, gjasat janë shumë të pakta që ai të rikthehet të jetë një sy dembel, sepse tashmë e ka krijuar komunikimin me trurin. Fakti dhe kjo e numrit syzeve, sepse normalisht duhet të jetë diferencë shumë e madhe, kam përshtypjen kjo e syrit dembel, numri. Zakonisht pritet që të jetë diferencë e madhe, por jo gjithmonë ndodh kjo. Mund të jetë diferencë. Por që gjithsesi arrihet një përqindje e kënaqshme. Te kjo e syzeve në fakt, unë do të jetë pyesja gjithashtu, kam vënë re që ka persona cilët kanë një numër relativisht të vogël, për shumë -1, -1.5, ose dhe plus, mora të mbu minus, jam vetë me minus në është ta, dhe e shmangin përdorimin e syzeve. Një urdhro. Ja urdhro. Harrova që e kam shëmbullin krah. E shmang përdorimin e syzeve. Që ka 3 vjet me syze dhe... Dhe më pike të dy njësoj, apo i ka vënë 3 ditë, të ndryshëm. Të ndryshëm. Numra minimal. Çfarë për... mund të ketë kjo indiferent dembelo... në rastin konkret? Jo, në këtë rast, nëse për këtë shembull që ju po jepni, pa me numra që nuk janë shumë të rritur, nuk është se ka një pasojë afatgjatë, në sensin e kësaj që nëse vendoset numri i duhur i syzes, sy të arrin te 100% normalisht, ose shumë afër maksimumit, le të themi. Por lodhet vazhdimisht muskulatura e brendshme e syrit. Pra, syri nuk është në një gjendje komforti, në një gjendje rahatie. Pra, vazhdimisht muskulatura e brendshme e syrit mundohet të fokusoj dhe të qartësoj pamjen. Kjo shpeshherë sjell përveç lodhjes, një lloj ndjenje rëndese dhe shpeshherë edhe dhimbje koke. Po kjo teoria që mos i mbaj sepse mëson syrin dhe aty e dembelos, pra mëson me syzen dhe ai të shikoj më mirë me syzen dhe nuk përpiqet fare që të shikoj vetë. Shiko, mirë, ajo kart. Nuk është se nuk qëndron, ka një farë bazë ajo. Por çështja është kur i vendos në peshore çfarë përfiton dhe çfarë humbet. Nuk e kuptoj. Kështu që domthon është veza puna apo puna vezën, pra është i çik kështu kjo trike, është pak kurt si pyetje. Por për shembull në gjendjen aktuale me që je vetë në këtë situatë, për shembull ju më that pak më parë që sapo i vendos jam i qetë po. Ne. Kështu që po jo, e qetë jo. Dhe mos kur është natë, dakor, nuk u pasyze është gjë tjetër, nuk po them, por po pra. Të
të ndryshme domethënë të ditës kur është natë ose kur je në ambient. Gjithmonë do bësh një balancim çfarë fiton dhe çfarë humbet domethënë. Kjo është çështje zgjedhje, ndoshta edhe personale rastin tënd që numrat nuk janë shumë të mëdhej, por zakonisht ne rekomandojmë që pra na pëlqen fakti që pacienti të shofi mundësisht në maksimum, ndoshta pse jo me ndihmën e syzeve dhe pamja të jetë sa më e qetë. Në qartë, normalisht e ai është qëllimi. Po, thjesht ishte një pyetje që më erdhi. Jo, shumë të drejtë. Me idenë se kam të gjuar shumë, jo vetëm Magida, se Agida me thonë dhe si me shaka, pa vërësirë se është rast konkret, kam të gjuar që e një ishë është 1.5 është punë e madhe, po a shkon në përkeqësim? Po, a e dini ku dorëzohen këta pacientë, që unë e kam të përditshme nga punë, eksperienca punës për ditë, sidomos kur janë përballë një ngarkesë me pajisje digjitale për shkak të punës që bëjnë. Për shembull, nëse kanë punë para kompjuterit ose i lidh puna shumë me celularin, kjo ja bën lodhjen 2-3 fish dhe aty dorëzohen thonë, "Ah, pas kam nevojë për syze." Okej. Aty thonë, "S'kam zgjidhje tjetër edhe." Doktor, të presim ta telefonata pastaj? Patjetër. Universitetit, shohim se çfarë pyetjesh do të ketë publiku. Do t'ju presim për pak minuta. Shkojmë fillimisht publicitet. Jemi përsëri bashk. Alo doktor është rubrika që do të vijojmë tani. Kemi lënë hapësirë edhe të gjithë juve që po na ndiqni, të telefononi në 069 500 505. Nëse keni pyetje për mjekun okulist që ne kemi sot në studio për ambliopin, doktor Rubin Topi ju mirëpres për pyetjet që ju keni për t'ju dhënë përgjigje. Ndoshta jo vetëm për syrin të mbel, mund të keni pyetje edhe për doktorin, për diçka tjetër, nuk e di, po shohim një herë si do të jenë pyetjet. Përshëndetje, mirëpresim telefonatën e parë. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët, si keni, ose jo, mos ma thuaj emrin, se ndoshta nuk doni, nuk ka problem. Pyetja juaj. Kisha një pyetje për mjekun. Po. Njëri nga syri kam dembel, dhe syri diafërm, sak, në shtë syri majtë, është në një numër plus 0.25. Tani unë e kam kapur shumë vonë këtë problem, ku kam qenë në studime, rreth mos të 18-19 vjetë që kisha vështërsi, dhe më thanë që është e pa mundur të ketë një korrigjim të syrit të mbel. Tani dhe të dhja, nëse ka ndo një shansë, në një mundësi të kthejmë 1% dje, sa do të vogët, sepse në syrit të mbel, ka thanë që të është atë 10% e shikimit. E drejtë. Shumë e drejtë pyetja, ka shumë pacientë që janë në situatën që është zonja, por, kjo nuk do thot që zonja duhet të dorëzohet. Pa tjetër, unë do t'i rekomendoj një vizit të sakt, sa do që tjetë e mundur përqindja e ati syri, është e mundur të rritet sa do pak, dhe kjo do t'i siel minimalisht qetësi me shikimin. Pra, një ngarkesë që mund të ketë me pamin, apo dhimje koke, ndoshta në momente që zonja sforcohet, vendosja e syzeve, korrigjimi sa do pak, i syrit dembel me numrin e syzeve të përshtatshëm, pra që të kombinohet dhe me syrin tjetër, ku numri është gati-gati inexistent, kjo do t'i lejoj që të ketë një pamje më të qetë dhe më të pasër. Pra, për ta kuptuar edhe unë, ideja është që vendosen syze me numrin që i shkon pra, syve... Pra, vendoset syze për, sidomos për syrin që ka, pra që është sy dembel, po, dhe me që kuptovan numri është tepër minimal të këtë djathi, po qoftë edhe një çerek numri, gjetë kombinimi dur me disë të dy syve, natyrisht për këtë bëhen prova, dihet si është vizita për gjetjen e numrit, pa është një vizitë që zgjat pak, dhe bëhen disa prova derisa arrihet rezultati i duhur, dhe kjo do t'i lejojë zonjës si të ketë një pamje më të qetë, më të pastër, dhe do t'i heqë pak atë ngarkesën që ka, sepse automatikisht ajo është tani praktikisht është vetëm me një sy. Po, fix. Shkojmë tek telefonata tjetër. Alo, përshëndetje. Mirë se erdhët. Mirë se u gjeta. Cila është pyetja juaj? Kisha një pyetje për doktorin, motra ime ka sy me dy ngjyrësh. Njëri i ka më të errë ngjyra dhe tjetri më të qelë. Ma të më të qelë i nuk shikon aq mirë. Çfarë do të bëjmë tëra? Tani, kjo quhet heterokromi, pa ndryshimi i ngjyrës midis njëri sy dhe tjetrit, kjo ndodh edhe tek njerëzit dhe tek kafshët, mund të keni parasysh. Patjetër, mund të keni parasysh për shembull këto qent husky apo mace që kanë sy me ngjyrë të ndryshme, po edhe njerëz patjetër. Nuk është se quhet patologji, kjo është një lojë që e bën gjenet, pa ndoshta nga njëra anë, nga njëri prind mund të ketë sy me njërin ngjyrë, nga tjetri me tjetrin. Pra, nuk është se quhet për neve patologji kjo. Ajo më
Kjo, atyre, kjo mund tjetë thjesht koincidencë, pra duhet bërë një vizite saktë, shikohet se qa probleme shë refraksioni ka njëri sy apo tjetëri, pra qëfar nevoje ka për korrigjime numër, ndoshta syri që kanë gjyren më të qelët mund të ketë numër pak më të lartë, pra nuk është një çudi, po jo domosdoshmërisht që ka ndodhur sepse ai është një sy me ngjyrë më të qelët edhe ky numër patjetër duhet të jetë më i lartë. Ekziston një fenomen që zakonisht syt me ngjyrë të qelët janë më delikat kashi dritës sidomos, pra janë më delikat kashi dritave të forta, apo ndoshta edhe kashi dhe alergjive mendohet që janë pak më delikat. Po jo domosdoshmërisht ai sy duhet të ketë numrin më të madh. E qartë. Presim dhe një telefonat tjetër, atëherë këshilla që japim masaj telefonatës parë është një kontrol për numrin. Pa tjetër, pa tjetër. Jo, do mos dëshmërish në gjyra qelur ka... Jo, do mos ish, absolutisht. Përfishohet shikim. E drejt. Atëherë shkojmë tek telefonata e tretë. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Ju përshëndet për emisionit. Faleminderit shumë. Kam një pyetje për doktorin. Po. Kam një maman e 78 vjetë. Po. Ka për një vizitë në një sty, është me përde, po i kanë thënë të 10% e ka shqipimi. Bret. Po, a është nevojsh me operim, apo ka në një deshqipë? Shumë e drejtë, zotri. Pa tjetër, nëse është diagnostikuar me katarakta, pra me përde, si që temi me drejtë gjuhën populore, dhe nëse është parë gjatë vizitë që shqipimi është 10%, absolutisht nuk kanë qapresin më gjatë, duhet të mendojnë që të kryen ndërhyrje kirurgjikale. Pse? Sepse, deri në momentet që po flasim, nuk ka një zgjidhje tjetër, përveç se sa kirurgjisë syrit, për të eliminuar kataraktën apo perdën. Dhe, si regull, 20% e poshtë, personi që ka perde, duhet operohet pa tjetër. Pavarësisht moshës. Pa tjetër, pavarësisht moshës. Pra, kataraktën ne e kemi dhe të lindur. Një foshje mund të lindur me kataraktë. Në thjeshtë moshë madhe zonja dhe... Absolutisht, po. ...një problematik për shkak moshës që mund të pasë operimit? Jo, nuk mendoj sepse për shkak të teknologjisë, tani populli ndoshta i bie shkurt të thot me lazer, po në fakt ajo është me ultratinguj. Pra, është një ndërhyrje kirurgjikale e cila për shkak të teknologjisë është shumë më e sigurt se sa që ndikuar, shumë më komode. Pra, nuk zgjat shumë gjatë dhe mbas ndërhyrjes pacienti merr mjekimin e duhur dhe shkon në shtëpi. Rikthehet normalitetit, e kuptoj. Po dhe thjesht ndiqet pasaj për rikontrole. E qartë. Por që duhet pa tjetër ta bëj. Duhet pa tjetër. Shkojmë tek telefonata tjetër, me qënë se kemi minuta, i presim sa më shumë teleshikues me telefonata të tyre. Përshëndetje. Përshëndetje, si jeni. Mirë, faleminderit. Mirë se erdhët, cila është pyetja? Faleminderit. Atëherë, kam një punën që është një vjetë e gjyët, edhe shpesh që e kam vërë rek që 6 muaj e sipër, sepse më i vogël, thashë, ok, është normali që të shtëmbroj pak sytë, nuk shikon dhe mirë. Po, edhe tani dhe tëmë, e vërë e shpesh që i shtëmbroj sytë, mund të jetë faktizëm nuk e ti, i kam bërë një vizitë parë se të bëndë të 5 muaj, edhe zonja okulit jam ka thënë që nuk ka problem, me gjitha të unë prapë të vërë e shpesh që i shtëmbroj sytë, dhe dhe të pyse doktorin, në qëfar moshë rekomendohet vizita e parë dhe si mund të të zbulim diagnozën të më në një moshë edhe ka shtë vogël. Pra është 6 vjeqe gjysëm? Një vjeqe gjysëm. 18 muajsh. Ok, tani, në këtë moshë, si do që tjetë situata, për sëri jemi në kohë që gjithshka të korrigjohet aty ku duhet. Pra zonja mos ta marri me panikë, sepse është në kohë është moshë shumë e njomë, shumë i vogë. Zonja, bravo njëherë që planon dhe shkon dhe insiston të këfëmijë e saj. Në Shqipëri, egzistojnë specialist dhe specialiste shumë të mira, që ne i themi oftalmopediatër, pra që është okulist pediatër, pra për fëmijët, pse jo do t'i këshiloja një vizit tek një specialist oftalmopediatër, kemi dhe në spitali shtetëror, po dhe në klinika tjera, dhe është në ko, ideale do ishe nga mosha 4 vjeç e lartë, si që përmenda pak më përpara, që fëmija do ketë komunikim, pa do t'ja përgjigje mjekët. Por mund të vizitohet. Pa bëj një vizit. Dhe tani, po. Mund të kuptohet nëse do ketë strabizëm. Po, pa arrim paka shumë të identifikojmë se cili është problemi. Dhe do më shpa që strabizmi ka shpejt. Po, shiko, shpesher strabizmi është i lindur, pa tjetër. Pa tjetër, e kuptova. Pa tjetër, në shumicën e rastëve. Kalimin e
pak. Patjetër. Por me rritjen e fëmisë kjo edhe mund të sytë mund të shkojnë në aksat e vetveti, jo? Nuk është se thon duhet vërsuar në çfarë grade është. E qartë. Doktor, shumë faleminderit. Ju lutem, kënaqësi. Faleminderit që ishit me ne. Ndërkohë kam edhe një përshëndetje nga zonja Hamide që ma la me porosim publicitet për ta mbyllur takimin e sotëm. Për profesion nuk doja të flisja shumë, është gjë e bukur, por përshëndes familjen time, përshëndes shoqet e mia, kolegët, edhe familjen e madhe, motra dhe vëllezër. I përshëndesim edhe ne, patjetër edhe i përshëndesim të gjithë ata që na ndoqën. Profesioni juaj është i vështirë dhe shumë i bukur, ndaj ne donim t'ju kishim këtu. Kisha shumë dëshirë që mund ta zgjeroja më shumë, po është e kufizuar dhe ne nuk mund të vazhdojmë dot. Ju falenderoj shumë dhe ju uroj shumë sukses. Faleminderit doktor. Shumë faleminderit të gjithëve që na ndoqët. Takohemi nesër përsëri në Shije Shtëpi. Ditë të bukur. There.